O, işte top oynayan. Spari ju e dini që buxheti dhe votimi i buxhetit është përgjegjësie e partnerëve të koalicionit dhe ata që bëjnë qeverinë do duhet të kenë edhe numrat për ta kaluar buxhetin. Mirë po, Partia Demokratike e Kosovës është e vetëdijshme që situata është shumë fragile, shumë e ndjeshme dhe mos votimi i buxhetit do të prodhojë pasoja të jashtëzakonshme për qytetarët e vendit. Jo vetëm për shkak pandemisë COVID-19, po dhe për shkak për situatave çfarë ka kaluar dhe është duke kaluar Kosova, dhe ato janë të shumë stresueshme dhe janë me shumë të panjohura. Ne kemi diskutuar në grup parlamentar, ju e dini që edhe kryetarin detyr, po njëkohësisht edhe kandidati për kryeminister i Partisë Demokratike të Kosovës, dje ka deklaruar që grupi parlamentar do ta votojë buxhetin. Mirë po, nuk do ta votojë as lehtë. Ne do të diskutojmë tash, do të bisedojmë për çështjen e buxhetit dhe normal që do ta themi fjalën tonë, po besoj që në fund do ta votojmë. Nuk ka kërkesë specifike, PDK-ja do ta bëjë me dije, do t'ua bëjë me dije opinionit dhe qytetarëve se sa keq dhe sa ma me papërgjegjësi kanë funksionuar të dy qeveritë. Thotë koalicioni i shpresës ka krijuar pashpresën më të madhe që ka mund dikush prej partive politike dhe për atyre që kanë qeverisë këtë vend. Kjo vlen edhe për qeverinë e parë të Albin Kurtit, po edhe për qeverinë e Abdullahutit. A do të ketë koalicione për asgjërore Partia Demokratike me partitë të tjera dhe apo do të shkojnë të parë? Partia Demokratike e Kosovës është duke pritur që të qartësohet dhe të publikohet definitivisht aktgjykimi i gjykatës kushtetuese dhe pastaj do të ulet që ta diskutoj se çfarë veprime dhe çfarë vendime do të merë për këto zgjedhje të jashtëzakonshme që do të ndodhin besoj maksimumi brenda muajit shkurt. Patjetër, marrëveshje ndërkombëtare që kanë implikime buxhetore dhe mbështetje financiare, ju e dini që PDK-ja i ka votuar gjitha dhe do t'i votojë, është qëndrim strikt i grupit parlamentar.